Gjatë ngrënjes së ushqimit, gjatë ngrënjes ushqimi kishte aromë alkoholi. Kur lexova përmbajtjen e parë se kishte përgjigje të alkoolit. Tani ama për not namazit, më që ngrën ti pa dije, nuk e ke ditë. Namazi është rregull, nuk është mirë që njëri domthon me ngrën produkte që kanë përbërje të alkoolit. Nga së shpesh këto përbërje mund të jetë të ndaluara. Pastaj njëri mund të largu pikëso është më sigurt dhe më e drejtë dhe më e mirë. Edhe duke pasur parasysh se produktet mund të kenë kësi përmbajtje, mirë më shiku përmbajtjen para se më lexu. Aty shkon për mas. Dhe më lexu. Nëse është e mundshme, po ke shku diku mysafir, dikush i ka prezantuar, nuk e ke qesën ti me vetëm me lezu dhe kur e ke konsumuar produktet e caktuar, ke dishu mos ka diçka. Kur e ke shiku për shembull qesën, e ke pasur që ka pasur alkol. Duk prish punë, kjo për ty nuk është më mëkat se ke bërë diçka nga, domethënë, nga padituria. Dhe në këtë rast është e falur me lenë Allah të mëndosur dhe nuk ndikon në namaz kjo çështje.